Se si po aplikohet kjo në krye qytet, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment e kolegun Krist Martiro. Ai ndodhet në një prej ambienteve të krye qytetit. Krist, mirëmbrëma. Shoh që ti ndodhesh në një prej arterieve kryesore të krye qytetit, sikurse është rruga e Elbasanit apo jo? Si paraqitet gjendja aty? Është heshtje totale në këto momente në kryeqytet Erion, siç mund ta shohësh edhe nga pamjet që vijnë drejt për drejt. Ne jemi këtu në një prej pikave kyçe të kryeqytetit, te kryqëzimi i rrugës Elbasanit, dhe nëpërmjet pamjeve që ofron edhe operatori Gjergj Dudushi, është reduktuar ndjeshëm numri i lëvizjeve në këto momente, ndryshe nga çdo në orët e paradites. Nëse mund të shihni, janë për të mos thënë zero, janë shumë të vogla lëvizjet e qytetarëve, më së shumti vihen re makinat policisë, të cilat patrullojnë në rrugët e Unazës, dhe së bashku me to edhe makinat e tjera të cilat kanë marrë leje të autorizuar për të kryer shërbime të ndryshme. Them këtë sepse në orët e para të mëngjesit të Erion, sikurse është vënë re edhe gjatë këtyre ditëve, ka patur një shtim të numrit të lëvizjeve të qytetarëve, të cilët kanë shfrytzuar orët e lejuara për të kryer punët e tyre, për të marrë shërbimet që u nevojiten. Kris, duhet të deklarojmë këtu për faktin që personat që lëvizin janë gjithashtu persona që kanë një punë për të bërë ose kthehen nga një punë, dhe për këtë nga ana tjetër duhet të kenë një dokument shoqërues me kartën e identitetit që ta vërtetoj këtë gjë. Por a ka pasur raste të tjera, qoftë edhe prej orës 18, pasi jemi një orë më vonë se sa ndalimi i qarkullimit, a ka pasur raste personash janë ndaluar nga policia? Me sa informacione keti? Rastet, sikurse e thash dhe pak më parë, janë minimizuar, por deri më tani ne nuk kemi hasur raste që janë ndaluar nga policia. Kjo edhe për shkak sepse njerëzit janë ndërgjegjësuar edhe më shumë nga dita e sotme, duke qenë se janë miratuar edhe masat e reja në kuadër të ndalimit të qarkullimit të lëvizjes. Kështu qytetarët, gjithë njerëzit që do të lëvizin pas orës 18, do të ndëshkohen edhe me gjoba financiare duke nisur nga dita e sotme. Qeveria ka vendosur gjoba financiare tek shuma e 10.000 lekëve për personat të cilët do të kapen duke qarkulluar në rrugët e kryeqytetit pas orës 18, si dhe do t'i bëhet gjithashtu sekuestrimi i mjetit të tyre nëse disponojnë një të tillë. Qytetarët e tjerë të cilët do të thyejnë rregullin e ndalimit të lëvizjes që do të ndodhen në parqe, në zona rekreative apo në zona të gjelbra, do të ndëshkohen me masën 20.000 lekë të reja, si dhe edhe atyre do të sekuestrohet mjeti nëse disponojnë një të tillë. Dhe personat të cilët do të lëvizin, do të qarkullojnë pas orës 18 me motor apo me biçiklet, nuk do të ndëshkohen me gjop financiare, por thjesht do të kemi të bëjmë me sekuestrimin e mjetit të tyre në të gjitha këto raste për një afatkor prej 3 muajsh. Krist, faleminderit. Sikurse mund ta vini mre kryeqytetin në këtë moment, e paraqet imazhe të një nate të zakonshme pas mesnatës saktësisht, nëse i referohemi kohës së shkuar. Tani më çdo gjë duket e qetë, njerëzit ndodhen nëpër shtëpira. Ky është një lajm i mirë, por që nuk niset vetëm nga masa drastike të ndërmarra nga qeveria. I referohemi kështu deklaratës së mbrëmshme të kryeministrit Rama, i cili tha se ne jemi në një luftë me armikun e padukshëm. Nuk jemi në rastin e avionëve që fluturojnë mbi kokat tona, por tani më ai nuk duket dhe nuk dihet se ku na prek. Edhe njëherë, Krist, faleminderit për këtë lidhje direkte dhe informacionet që na përcolle.